Mirëdita, punë e marë? Marë pas. A je lodh? Hajde, ja, ja, ju, shabon. A mu... Hajde, mama. Ja, qëllin, a je mirë? Qysh je? A je mirë? A pe lodhesh? Ja, ja. E, i mjarë këto mi bo një intervistë, a mundesh me folë diçka? Për çka? E, për, për ngërçin politik. Po, mërë, politika s'ma dhinë hiç, foli, shka dush, atë kish qef. Hajde, pra. S'ma dhinë. Me emën, mbiemën, këtë i kam. Ani, hajde prezanto, pra. A, shove të jam, shove të. Po, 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 shumë, Po, do, nuk jam. Ti. E, mirë dita, unë jam Zemënia, jam 25 vjeçar, vi nga Gjakova, jetoj në Gjakovë, këtu në rrugën, në rrugën... Hajde se s'ka rëndësi rruga... O, Bob! Ja, prit, me rrugë me këti ka zëtë. Shukaj një rruga, me... Prish, ka mirë? Se harrova. Shukaj një rruga. Rruga? Se? Intervistë, më jem ka jep, fol ma shpejt shyet që më. Rruga, herojt e kombit. Po, a? Kjo baba jam. Më shumë, bo? A je lodh, zotni, a je mirë? Jemi dalë të një intervistë, jemi të bo për ngërçin politik. Çka ki me na thonë? Ja, ku, ja, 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 ja. Në rregull, okay, je, po do me sfal. Se më shakon lidhe ka pe për më dhe hec. Thuj më. Ka pashoj. Më se me tatim në koj njërin me tatim ai në veti faleminderit. Ka jetë në rregull, mira të na punë janë në rregull. A mendon edhe ti që janë në rregull? Jo, më çfarë në rregull, ku e ka bërë? Ku më në rregull? E, çe, haj ti mota. Se na kanë kajt njërin vjet fola diçka, apo do më rrym, apo do me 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 tatime me këngë, a do ne më na myt tash edhe me fol politika. Se mas me fol, ty çto populli to hesht, mas ne neve me na mshojnë. Çka ke faj më na bjen një budalla që një gurin det, që unë edhe një mit më shumë s'mujnë më nxjerr. E më manda, dita Mila, faleminderit. Dita Mila. Kanë bo por ja kanë kajt njërin. Më, se na kajt njërin, hajt më shfan ngërçi së gjupit.